Në vijim do t'ju sjellim disa ndodhite të parve, të cilat ndoshta do t'u japin mësim të gjithë atyre që kanë mendje e arsye për faktin se si janë përkujdesur të parët për edukimin e fëmijëve, se çfarë dëshire të madhe kanë pasur ata për edukimin dhe mësimin e fëmijëve, se si u kanë zgjedhur fëmijëve të tyre edukatorët që kanë ditur më së miri t'i mësojnë e t'i edukojnë, të cilët i kanë ditur metodat dhe mënyrat më të mira. Transmeton El Jahidi se Ukbete ibn Sufjani, kur i ja ka dorëzuar fëmijën të tij edukatorit, i ka thënë: "E para gjë që duhet të bësh me këtë është që ti ta përmisosh veten, nga se sytë e tyre janë të drejtuar ka sytë e tu, e mirë për ta është ajo që është e mirë të ti, e keqe për ta është ajo që ti e konsideron të keqe. Mësoju atyre jetën e të urtëve, moralin edukatorve, bërtitu atyre në emrin tim. Edukoj kur si jam prezent. Sillu ndaj tyre si kur mjeku që nuk ngutet i jap barnat, para se të kuptoj së mundjen dhe mos u mendos se mua duhet të më arsyetosh, sepse unë ta kam lënë këtë çështje ty." Ibn Halduni transmeton në librin e tij El Muhadime se Harun er-Rashidi, kur ja ka dorëzuar djalit të tij Eminin, edukatorit i ka thënë: "O Amer, vërtet prirësi i besimtarve të ka dorëzuar ty zemrën e tij, frytin e zemrës së tij, duart e tua i ka begatuar. Ta dëgjosh prisin e besimtarve e ke obligim. Bëu për të ashtu si të ka besuar ty prisi besimtarve. Mësoj lexoj atij Kur'an, mësoj atij ndodhit, recitoj poezi, mësoj atij sunetet, shpjegoj çështjet e besimit, akides. Mos e lejo të qesh pa nevojë, por vetëm kur është e arsyeshme. Mos të kaloj asnjë moment që ti të mos e shfrytëzosh për të mirën e tij, duke mos i shkaktuar atij mërzi, e që atij ti dëmtohet të menduarit, të jesh tolerant ndaj tij kur ai dëshiron të argëtohet në kohën e lirë. Përmisoje sa të mundesh duke e ofruar me butësi, se prindrit e tij ndaj teje janë të vrasht." Është transmetuar se të parët selefint kanë qenë shumë të interesuar që ti ketë lidhjet shumë të forta me edukatorët. Mërziteshin kur nuk ishin me fëmijët për ndonjë arsye, kishin frikë se fëmijët e tyre nuk do të edukoheshin ashtu si donin ata. Përmend er-Ragib el-Asfaniu se el-Mensuri kishte dërguar dikë tek ata që ishin të burgosur prej Beni Umejeve për t'ju thënë: "Çfarë ju ka munduar më së shumti në këtë burg?" Ata janë përgjigjur: "Fakti se nuk kemi qenë me fëmijët për t'i edukuar." Abdul Melik ibn Mervani tregon se e kishte këshilluar edukatorin e fëmijëve të tij duke i thënë: "Mësoju atyre sinqeritetin ashtu siç e ka sqaruar Kurani. Mësoju atyre edukatën më të mirë. Tregoju atyre poezi që nxisin për të trimëri. Dërgoj ata që të rrinë me njerëz të ndershëm dhe me dietar. Largoj ata që të mos rrinë me të njerëzve të nivelit të ulët, sepse ata janë me edukatë të keqe. Respektoj para njerëzve. Bëju vërejtje kur të jenë vetëm. Rri nëse gënjejnë, nga se rrena shpije në të keqe, ndërsa e keqja shpije në zjarr." Haxhaxhi i tha edukatorit të fëmijëve të tij: "Mësoju atyre notin para shkrimit, nga se ka kush ua mëson shikimin e nuk ka kush ua mëson notin." Njëri për të urtëve i drejtohet edukatorit të fëmijës së tij duke i thënë: "Mos kalo për një mësimi në tjetrin deri sa të mësoj mirë njërin, nga se përzierja e dijes ndikon në të dëgjuar dhe përzierja e tillë bëhet shkaktare për humbjen e të kuptuarit." Omeri radiallahu anhu u shkruan banorëve të Jemenit kështu: "Mësojuni fëmijëve tuaj notin, gjuajtjen me shtiz dhe kalërimin." Prej porosive të Ibn Sinas për edukimin e fëmijës është edhe kjo: "Me fëmijën duhet të jenë fëmijët, që janë më edukatë të mirë dhe me tradita të arsyeshme, nga se fëmija për fëmijën është shembull dhe se ai merr nga ai shembull dhe me atë adaptohet." Hijam ibn Abdul Meliki i ka thënë edukatorit të fëmijës së tij, Sulejmanit: "Ky fëmija im është drita e syve të mi, e unë ta kam besuar ty ta edukosh. Ndaj ti duhet të jesh i devotshëm ndaj Allahut. Ta zbatosh amanetin. E para gjë që të këshilloj ty është që ti mësosh librin e Allahut.
Pastaj ofroi poezi më të mira, tregoi historinë e ndershme të arabëve, zgjidhi poezitë e tyre më të mira, jepu njohuri se çka është halal e çka është haram, mësojua oratorinë dhe parimet e moralit. To janë tregime të pakta, por që në shumë raste që tregojnë se sa i kanë kushtëzuar rëndësi edukimit të fëmijëve, dietarët dhe masa e përgjithshme e popullit, se si i kanë zgjedhur edukatorët për fëmijët e tyre, duke u atërhequr vërejtjen që ata të edukojnë fëmijët në mënyrë dhe parimet e edukatës së mirë. Këtë e kanë bërë për shkak se ata do të jenë përgjegjës për fëmijët, se i kanë marrë në besim ata, se do të japin përgjegjësi nëse ata janë shpërfillës në kryerjen e obligimit për edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Pasi që edukatorët si baballarët, nënat ose mësuesit janë përgjegjës për edukimin e fëmijëve, formimin dhe përgatitjen e fëmijëve për këtë jetë. Andaj edukatorët duhet ta dinë në mënyrë të qartë se çfarë përgjegjësie të madhe kanë për fëmijët, për etapat e jetës së fëmijëve. Këta duhet të dinë këto obligime me qëllim që të kenë më së shumti suksese në edukim dhe që t'i edukojnë fëmijët në mënyrë më të përpiktë. Përgjegjësitë më të rëndësishme sipas shumicës së edukatorëve janë si vijon: 1. Përgjegjësia e edukimit për besim. 2. Përgjegjësia e edukimit moral. 3. Përgjegjësia e edukimit fizik. 4. Përgjegjësia e edukimit mendor. 5. Përgjegjësia e edukimit shpirtëror. 6. Përgjegjësia e edukimit social. 7. Përgjegjësia e edukimit seksual. Ne, inshallah, do t'i shpjegojmë hollësisht në çdo aspekt këto 7 përgjegjësi. Qëllimi vetëm është të arrijet kënaqësia e Allahut dhe vetëm prej tij kërkojmë miratim e ndihmë. Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.